Shansi që gjykata kushtetuese i dha politikës kosovare. Nga Thoma Golqi. Vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese të Kosovës për të pezulluar dekretin e presidentes Vjosa Osmani për shpërndarjen e kuvendit nuk është thjesht një akt juridik që rregullon një konflikt institucional. Ai është në thelb një moment i rëndësishëm për demokracinë kosovare. Një moment që i kujton politikës se shteti nuk është pronë e askujt dhe se kushtetuta nuk është një tekst që interpretohet sipas nevojave të momentit politik. Mbi të gjitha, ky vendim është një shans. Një shans që gjykata kushtetuese i ka dhënë politikës kosovare për të reflektuar, për të ulur tonet dhe për të gjetur një zgjidhje politike për krizën. Në çdo demokraci të re, krizat institucionale janë pothuajse të pashmangshme. Ato ndodhin kur institucionet përplasen me njëra tjetrën, kur interpretimet politike përplasen me interpretimet juridike, ose kur ambicjet politike te i kalojnë kufite përcaktuar nga kushtetuta. Por mënyra se si këto kriza zgjidhen është ajo që përcakton nëse një shtet po konsolidon demokracinë e tij apo po e dobëson atë. Në këtë rast, gjykata kushtetuese zgjodhi të veprojë siç pritet nga një institucion i tillë, me maturi, me qartësi dhe me respekt për tekstin kushtetues. Pezullimi i dekretit presidencial nuk ishte një gest politik, por një rikthim i debatit në kornizat e kushtetutës. Me këtë vendim, gjykata nuk po mbronte një palë politike kundër një tjetre. Ajo po mbronte rregullin themelor të demokracisë kushtetuese, se pushteti nuk mund të ushtrohet pa kufi. Në këtë kuptim, vendimi ishte një sinjal i qartë për të gjithë klasën politike kosovare. Sinjali ishte i thjeshtë, institucionet kanë kufi dhe askush nuk është mbi kushtetutën. Presidenti, qeveria, parlamenti, të gjithë veprojnë brenda një sistemi të balancuar pushtetesh, ku çdo kompetencë është e përcaktuar dhe çdo ndërhyrje duhet të mbështetet në bazë ligjore. Kushtetuta e Kosovës është shumë e qartë për rastet kur presidenti mund të shpërndajë kuvendin. Ajo nuk lë hapësira për interpretimet gjëra apo për kreativitet politik. Janë disa raste të përcaktuara shprehësisht. Nëse presidenti nuk zgjidhet brenda 60 ditëve nga dita e fillimit të procedurave, nëse 2/3 e deputetëve votojnë për shpërndarjen e kuvendit, nëse presidenti nuk zgjidhet gjatë 3 votimeve në parlament, ose në rastin kur qeveria rrëzohet me vot mosbesimi dhe nuk krijohet një shumicë e re qeverisëse. Asnjë nga këto kushte nuk ishte përmbushur në momentin kur u shpall dekreti presidencial për shpërndarjen e kuvendit. Kjo është pikërisht arsyeja pse gjykata kushtetuese ndërhyri. Në një demokraci kushtetuese, gjykata kushtetuese është mekanizmi i fundit që siguron se rregullat respektohen. Kur institucionet tentojnë të zgjerojnë kompetencat e tyre përtej kufive të përcaktuar, gjykata është institucioni që rikthen ekuilibrin. Ky princip nuk është një formalizëm juridik pa rëndësi praktike. Përkundrazi, ai është themeli mbi cilin ndërtohet demokracia moderne. Nëse institucionet do të mund të interpretonin kompetencat e tyre sipas interesit politik të momentit, sistemi kushtetues do të humbiste kuptimin. Pikërisht për këtë arsye, Kushtetuta e Kosovës ka vendosur kufi të qartë për një nga veprimet më të fuqishme që mund të ndërmarrë një president: shpërndarjen e kuvendit. Shpërndarja e parlamentit nuk është një akt rutin, është një ndërhyrje e fortë në funksionimin e demokracisë parlamentare, sepse ndërpret mandatin e përfaqësuesve të zgjedhur nga qytetarët dhe e kthen vendin në zgjedhje. Prandaj kushtetuta e ka mbrojtur këtë kompetencë me kushte të rekta. Ideja është e thjeshtë: zgjedhjet e parakohshme duhet jenë zgjidhja e fundit, jo instrument politik për të zgjidhur tensionet e përditshme mes institucioneve. Por vendimi i gjykatës kushtetuese nuk duhet parë vetëm në dimensionin juridik. Në fakt, rëndësia e tij më e madhe është politike. Duke pezulluar dekretin presidencial, gjykata nuk e zgjidhu krizën politike, por krijoi hapësira që ajo të zgjidhet politikisht. Ky është shansi i vërtet që gjykata kushtetuese i ka dhënë politikës kosovare. Në vend që vendi të hyjë menjëherë në një siktel ri zgjedhor, partitë politike tani kanë kohë për të reflektuar dhe për të negociuar. Ky është një moment i rrallë në jetën politike të një vendi. Një moment kur një institucion juridik ndalon përshkallëzimin e krizës dhe i jep politikës mundësinë të gjejë një zgjidhje politike. Por ky shans nuk është i pafund. Historia politike në Ballkan na ka mësuar se momentet e reflektimit shpesh humbin mes kalkulimeve të ngushta partijake. Politikanët shpesh preferojnë konfliktin e kontrolluar dhe mobilizimin elektoral në vend të kompromisit. Megjithatë, në këtë rast përgjegjësia është e qartë. Pesha kryesore bien vetë qeverinë dhe në kryeministrin Albin Kurti. Si lider i forcës më të madhe politike në vend, ai ka jo vetëm fuqinë, por edhe përgjegjësinë për të orientuar procesin politik drejt stabilitetit.
Lëvizja vetëvendosje ka qenë për vite me radhë një forcë politike që ka sfiduar establishmentin politik në Kosovë. Ajo ka ndërtuar identitetin e saj mbi kritikën ndaj elitave të vjetra dhe mbi premtimin për një shtet më të drejtë dhe më transparent. Por t'jesh forcë opozitare dhe t'jesh forcë qeverisëse janë dy role shumë të ndryshme. Në opozitë retorika e fortë dhe konfrontimi janë mjete politike efektive. Në qeverisje megjithatë, shteti kërkon diçka tjetër, kompromis, maturi dhe aftësi për të ndërtuar konsensus. Një parti mund të fitojë zgjedhjet me shumicë votash, por shteti nuk mund të qeveriset vetëm me logjikën e shumicës. Demokracia funksionon vetëm kur institucionet janë më të forta se politikanët. Në këtë kuptim, vendimi i gjykatës kushtetuese është një rekujtesë i rëndësishëm për të gjithë sistemin politik kosovar. Ai kujton se shteti nuk ndërtohet duke zgjeruar pushtetin e institucioneve përtej kufive kushtetues, por duke i respektuar këta kufi. Institucioni i presidentit nuk është dekorativ. Ai është një pjesë e rëndësishme e arkitekturës kushtetuese. Po ashtu kuvendi nuk është një pengesë për qeverinë, por është institucioni që përfaqëson sovranitetin e qytetarëve. Dobësimi i njërit prej këtyre institucioneve dëmton të gjithë sistemin. Pikërisht për këtë arsye, vendimi i gjykatës kushtetuese ka një rëndësi që shkon përtej konfliktit momentit. Gjykata kushtetuese i dha politikës kosovare kohë, i dha mundësinë për të reflektuar dhe për të korrigjuar kursin, por ajo nuk mund të bëjë më shumë se kaq. Gjykata nuk mund të krijojë kompromis politik dhe nuk mund të ndërtojë kulturë demokratike. Këto janë detyra që i përkasin vetë politikës. Në fundit, çdo krizë institucionale është edhe një provë karakteri për një sistem politik. Është momenti kur bëhet e qartë nëse politikanët janë të gatshëm të shohin përtej interesave të momentit. Gjykata kushtetuese bëri pjesën e saj. Ajo vendosi kufit juridik të debatit dhe riktheu procesin politik brenda kornizës së kushtetutës. Tani radha është e politikës. Shansi ekziston, dritarja është hapur. Pyetja e vetme është nëse politika kosovare do të ketë mençurinë për ta shfrytzuar atë.